Ha, Gollogos, në disponim sot? Po, vallaj. Po, vallaj, në pava dhe unë se presi o qove, veç të këty, të knue. Normal, vetëm lore, po shkoj pe marr motrën, po shkoj pe marr. Qerak që pe merr. Qysh? Jo, motër e ki, hajt shko se ko gjani fërcope e ki rrugë, e, po vunu e shkon. Hajt, hajt, hajt se shihem, a? Po, shihem. O, doj, me shku me marrë motrën, me shku me marrë. U, pa ti fokën, harrova, mërë vlla. Pa bre, hajde po zotën, hajde merrem, se u ka i vjen motra bash që t'jo që ka po shimu në zi qëfar po shimi, o kjo kështu du të m'ju nejt gati. Hajde merrem, se s'po moj mo. E, Ju. unë lore, Ha? me ka një ka fol. Jo, mërë, në shova një film. Në qovë film? Ku, ama ki pa pa ti fokën kon? Kur e na? Kush u ky në telefon? Kur s'është? Kur është film, a thash që film. Film? Se një e ma vonë. E ku i thuaj për një ma vonë? E thira babën tem. Pse? Pse? A i gori ka bona? Qysh? Qysh ti mu bash që t'javë që e kom përshin për ma bje motrën. Motrën. Tani me tonat a fmi. Po si ka shumë veç tre i ka. Veç tre, pak po dokën, a? Po, Mi ju nejt gati, jo fshi, bën buk. Qarë po shimi o kjo? Me se me marrë me më qu dikan deti, ma bjen motrën të shpia. Deti.